Jashtë të qiva, robat. Dil jashtë se të qiva, robat. Apo ti jo, Pija. Dil ore rob qi se të qiva ta futa me çok na boka të qiva rob. Po si fort, ta qi në familje, ta qi gjakun e familjes së kar. Ta qi në familjes. A ja bëra mirë mo të shirit, se shajti vetë i pari. O që mra bateria varikarin. Karikoer, karikoer telefonin, për varikarin. Karikoer telefonin. E ti, a se futë me telefonin tjetër? Ça pat ky mër burr? Po fus në i pia. Po se shokot pa lidhje. Po prezantohu si Aureli nga Tropoja o kar. Jo kot në kot. A kupton, prezantohu si Aureli nga Tropoja. E shajta unë, i bën i bën gjë unë? Jo, jo, po nuk e faje burr, po ti e pe që kishte pi pak ai. Për atë s'po reagoja dhe unë se po të ishte tamam ai do kisha reagu dhe unë. Veç kur çau me robi fola, ju thash or ti djali keq. Se se tashi kari pi dhe janë asha gjithë ditën e. Po kshu është ky muhabet mor burr, vari karin, hajde të gjejmë më dobtin ta shajmë. Qia rob. Po të rrafësh më dobtin është turp o kar. Me rob shtëpi është turp ta rrafësh më dobtin, e di ça turpi është. Kë rrafe, kë shave Aurelin, të lumt kari. Si unë varikaristi që shkova në Korçë tek Levisi me Miguelin, si varikars që jam. Tu shku në Korçë, tu, tu u zë me Levisi me Miguelin, qia rob. Shkova me acidin Peqinun, Më thanë ato, bravo, ke bë punë të mirë, ke vajt, ke pas vjen turpër, mirë e ke, thash, po ti gjena njerin që e man kokën lart, thot, t'ja qi motrën pill, t'ja presin fytin, unë kari tu zën, e tashi Klevisi tu zën me Aurelin, bravo. Gjithë e kanë kap me mu, mër, të bërë që. Po, vlla, se po ja merr famën gjithë. Prezantohu çik ti, ej, thuj, po rri serioze, burr mos qesh, po po të dha muhabet mirë, po s'da thuj jam nga Tropoja, kam bë kaq. A them me këtë telefonin ora tani se pa Po ti çaj nga nuk të ti. Po ai s'po të shamë, po ti shajtë. Ti re do rish mirë ti re. Po ti shajtë. E po mos më ngacmo mua se Jo, jo, nuk çoj unë, po ti vetë mos i ne, e, mos i granon na greca. Po Klevis, po nuk çani me ropë me çan. Ri mirë shkallin tënd mos na ça karin këtu për live. A ngjon ore, o Klevis. Am shajt i pari. Se do të them të qimi unë, do të them. Po shoh sekond Aurel. O Klevis, mos u bëj djalë i keq, por se ne të respektojmë i qifsha, rob, ky nuk çan. Po mirë, unë po të respektoj Allah. I ngranoj na një me ty kur futem live apo. Po vlla, po. Te ngranon ti këtë të shukun ti edhe filloi ky pastaj. Po vlla, më ka sha për se lyku për metit, mu sa jam lot qifsha rob. A është me të ngel hatri ky? A po lere Byrzylyku se Byrzylyku Pa ça, ka mi granu ai tjetër Kuptohet, Byrzylyku kuptohet, po jo ky vlla tani ça e ngranon ti këtë vlla. A është për të ngel hatri, a çau ky ty me rob, a ça? Po lere mos e ngrano këto o gresa tani. Ri o më lira atë ti të për live me këto. Ti ore mos i ngrano na gresa ti. Si si ja bërë ti? Veç me ja ul kokën e si ja bërë. Veç me ja ul këto. Po gresa po ti me mua i ngranon këto vlla. Po vlla, po nuk po çan. Po po ja ja bërë gresa. Po jo re filloi vetë ai ti ti fol serioz. Ti me mua i bën këto. Po i thash fol serioz, po nuk çau mër burr. Ai tha, ja foli serioz, ta kam bërë. Tani je i sëmurë, ti ke probleme mendore ti. Kam bë kaq burg, tha, kam bë kështu. Je i sëmurë ti. Po. Po thuaj që jam i sëmurë, ngri duart atë. Ku e di unë, tani të ingranon ty gresa, ty i gresa për që të ingranon ty atë. O gresa, po me mua e ingranon këtë ditë. Si, O Klevis, nuk i granon të me ca o vlla, se po të shau ty ai, ka sha muërë. Po të shau ty më ka sha muërë. Ti po të shau ty, po më shau dhe ai mua. Po. Pa e shave ti atë, vlla, me të sha i parë aty i bit kam sha unë. Edhe ky, po të shau ty, kam sha unë ty, a kupton? Po pse i granon ti këtë, vlla, për ça i granon ti këtë? Po vlla se i granova i thash fol serioze se ka bë burg tjetri i qifsha rob dhe burg ka bë burg është me me problematik mor vlla fol serioze thash se nuk i shkon me hy live me qesh. I thash rri serioze aty se e ke venin. Jo me, nuk i thash shaje, rri serioze vlla fol tamam, prezantohu tamam, ka bëj hale. Është ky djali i smurur. Ka bëj hale burg tjetri o Klevis. Po, jo, jo, se nuk e shaj më, jo, po po. Ka bë tre vrasje. Kush ka bërë tre vrasje? Shaj më çuna, mos mos thoni shaje shaje, jo. Si jam ashtu unë shaj kot. Unë shaj ti veti parë, pa le. Ha. S'beson ky. Ça ti bëj unë? A i ke letrat aty? Jo, s'i kam për moment. Je sëmur me dërmot, është sëmur me dërmot, kjo po tallesh ti. Po, po si thash ty, ishe të mul mu, ja, ja bëshe Gresës, ku i gje këto? E po s'qenke i sëmurë ti pas. Ta bëri analizën Klevisi direkt. Ore, mos u merr me Gresën, mos u merr që të ingranon Gresa. Rri mirë. Tani e më këtë muhabet, tani unë nuk të shaj më. Nuk Thuaj më fal, thuaj më fal. Mu ja bëshe ku i gje këto atë. Jo, jo, Thuaj më fal. Po jo Klevisa e shave vetë i pari më burr. Rri ti o Gresa mos fol ti, po thuaj më fal. Ja thuj ti më shajte i pari do të them dhe unë. Po, po thuaj më fal, po them, thuaj më fal. Ora thuj ti, po the ti do të them dhe unë. Ore do thuash fal apo jo? Jo, po the ti i pari, do të them dhe unë. Thuaj më fal se do të them dhe unë. Thuaj më fal se do të them dhe unë fal, thuaj më fal, se vetë më gacmove, vetë më ingranove, më gacmove vetë. Mirë, më fal. Na fal. Kaq, mbaroi filmi. Te ingranove na Gresa. Jam njeri i keq unë sot. Po edhe unë s'jam njeri i keq, po më gacmo mua se po ti bëhem i keq unë pastaj. Po ti O Klevis, po nuk është ky për të bëj keq o vlla, keq do të bëmi me vene tjera ne që e di shumë mirë ti. Po jo, e vlla, pse e ngranon ti, me mua e ngranon ti vlla. O vlla, e ka fut me gjithë Shqipërinë e i qifsha rob, ti gjete me u kap me këtë burr. Po vetë më vetë më gacmoi o vlla, se s'e gacmoi. Po i qifsha motrën, ç'a tha? Fol serioz tha, po kam bë 3 vite burg, ti i thu qi miun, qi macën, qi çarkun, ç'a tha? I s'tha asnjë gjë mor burr. Po le tash e vari karin. Ai është Ika, ika, natën, ça. Ju do ta mbani mirë me këtë, se është më i famshmi ky, nuk ka. I hume pikt Aurel. Me rob shtëpie, i hume pikt. Po e kishte pi më burr vari karin. Bëre gabim, bëre gabim Po desha me shaj sa të vinte. Ah, E po desha, desha ta shaj sa të vinte, po vari karin. Bëre gabim madh. Le se se gjeno. Ore, nuk është çuni i keq, po mu vjen inat, e di pse më vjen inat me këto mor burr. Se këto tashi, aty ku gjejnë poshtë ta shtypin kokën, kurse aty ku gjejnë lart rrin sus. Ku ma, a kem pa mu për... Greca, respekte. Ku je o drita, ku je o drita bukur. S'na ka ra asnjëherë rasti me fol asnjëherë për zotin. Për zotin unë të... Ose, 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 përshëndetje më. Përshëndetje, Aurel, a je mirë? Më fal, se po flisja me, me Grecën e. Më fal, një sekundë sa të hy në shpi. Se s'ka drita. S'ka drita, ka drita, po. Ka me sahatin e çifutëve. Nejse. Uh! Grec, më trego çik për vete, nga je? Si djalë, how are you? Si je? Nga je? S'kam për një. Jo, nuk jam Tiranë, jam nga Lushnja, po jetoj në Tiranë, jam një vjeç, jam shok me Aurelin, edhe për momentin kena kena mbledh gjithë famën e Shqipërisë e kena Si Aurel? Mirë, si je ti? Aurel, si je? Ma çove fire atë. Ma çove fire atë. Po ti nga je? Live-in. E pranoj? Mos e prano. Nuk, e, nuk paska val. Mos e prano, bari karisti. O zysha. E, që që të thënë se zgjova. Bëj, do të bëj pyetje. Po jo, pa nga, prek. Nga je ti, Aurel, sa vjeç je? Unë jam nga Korça. Aha, tregoja gjithë të rinj kush je. Hm? Me rob shtëpie kjo zysha është. Unë jam Aureli, jam nga Tropoja. Ha. Ka kam bërë tre plago, tre plagosje gati për vdekje. Dhe kam kam bërë tre tre vjet burg. Kam ja tre muaj që kam dalë. Kam ja tre muaj që kam dalë. Ti po ma çoj ky fare të live, ti pranoj? Ti po. Jo, jo. Sa vjeç është Aurel? Unë ja, sa mendon ti? Për zotin më dukesh sikur je 16, 17, vogël dukesh. Hm? Oh, jam 30. Jo, jo, tregoj tamam zysh. O zysh, për zotin ti je gocë e mirë shumë se të kam pa, ta kam thënë edhe kur ke qenë te live i farit e kështu. Për zotin. Kam respekt. Faleminderit. Bë follow o zysh, bë follow, se të kam bë follow. Veç, veç gjërave Edhe unë të bëra follow. Veç gjërave se e di se çfarë bën ti. Po Grec, Ha. Dëgjo, me kalimin e kohën, çdo kush tregohet, okay? Do të duket personi vet. Okay, kësaj TikTokut nuk ke se si ti mshifesh, duket, okay? Edhe janë gjëra edhe që nuk harrohen, populli nuk harron, njerëzit do të duan sepse do të duan, edhe do duket çdo gjë me kalimin e kohës. Edhe unë jam shumë e vërtet, unë nuk mshifem, kam qejf shaj shumë. Mos fut njeri live, o zysha. Jam vetë e tillë. Zysha mos fut njeri live se erdha prapë, një sekond. Jo, nuk futem. Thirreni këtë varikaristin. Thirreni këtë farin. O Klevis, një sekond. Po ti pse e ingranon atë? Mos u bë fëmijë me mua. Ka vlla, një sekond se po fus pak farin, erdha prap, një sekond. Mos u bë fëmijë me mua, me mua, po mos i bëj këto skema me mua. Ta kam, për zotin, kam vlla. Për zotin kam vlla, burrë di.